Unë drejtuesa e seancës, koleg deputet, shumë çështje dhe probleme që do zinin vend në fjalën time, besoj që publiku mori informacion edhe nga kongresi që zhvilloi Partia Socialiste, ku u shpallën prioritet në fokus të cilit është rindërtimi. Dhe pas situatës apokaliptike që kaluam me tërmetin, ne kemi kaluar në një fazë të re, të mbushur me optimizëm, me kantiere ndërtimi që do të rihapen, që do të sjellin transformime të plota, jo vetëm në zonat e tërmetit, por edhe në gjithë programin zhvillimor të Shqipërisë. Dua të sjell në vëmendje të publikut faktin që na e thon njerëzit, të cilët përcjellin mirënjohje dhe marrin energji pozitive kur dëgjojnë lajme të tilla, kur ëndrat dhe aspiratet e tyre të shuara me zhgënjim ndër vite më në fund gjejnë zgjidhje. Po kështu komunikimi publik me njerëzit nuk mund të jetë jashtë shqetësimit të tyre politik. Dhe një nga shqetësimet dominante të kohëve të fundit, që është prezent në çdo ambient, ka të bëjë me tensionimin e situatës politike, e cila ka për protagonist këtë radhë presidentin e Republikës, që pikërisht në kohën që Shqipërisë jepet një mbështetje kaq e madhe politike, humanitare, financiare, dhe kur konfirmohen deklaratat të Vendeve të Bashkimit Evropian për çeljen e negociatave, Ilir Meta ndërmerr nisma dhe akte destabilizuese për Shqipërinë, me një këmbgulje dhe kokforci që nuk duhet të jenë në natyrën e kreut të shtetit, si bartës i unitetit të popullit. Kjo skelje meskine e të parit të shtetit, që buron nga një ndërgjegje të razuar, nga natyra e tij dyshuese, edhe ndaj vetvetes, ja reagimet të një njeriu që spati dritë për të parë rrugun, edhe pse Partia Socialiste ndihmoi që të ushtrojë detyrën sipas kushtetutës, edhe pse i dha shansin që të mos gaboj, edhe pse në politikë vepron aksioma, kur mos e ndalo një kundërshtar të gaboj. Mirë po si shtot populli, ne psmadhi vret miden e vetë, dhe kur të miklon kjo bot, të jep të mirat e tjetrit, po kur të kthen shpinën, të merë edhe të tuat. Brenda kësaj filozofie popullore, është dhe karakteri dhe dilema e presidentit të Republikës. Por qytetarët e këtij vendi nuk duhet mbajtur peng me stres, me konflikt, me ankthe, me bllokime dhe vonesa, dhe nuk duhet të ushqehen me mesazhe dëshpëruese. Një shqetësim tjetër që duhet të përcjell këtu ka të bëjë me etikën tonë në komunikim, me gjuhën e urrejtjes që përcjellim ne politikanët, duke gjeneruar konflikt, dhunë, destruktivitet dhe varfëri shpirtërore dhe antiligj. Unë nuk jam këtu për të bërë një leksion, por nuk mund të jesh përfyerjet, fjalorin ordiner dhe jargonin e rrugës, që nuk kursen as zonjat e nderuara, siç ndodhi kohët e fundit me të nderuarën ministre të drejtësisë nga kryetaria e LSI-së. Gruaja e politikanit i zbut gjërat që burri ndjen. Ajo e merr nxehtësinë dhe prit goditën e parë, thoshte Regani. Nuk ndodh kështu në politikën tonë, dhe në Shqipëri shoqëria jone është e mbushur me një kulturë force, me agresivitet, me gjuhë kundërshtuese deri në ekstrem, dhe me modelin se duke përdorur një gjuhë denigruese dhe masakruese me shpifje dhe etiketime fyese kundërshtarin, ti fiton terren dhe superioritet mbi të. Ndaj elita politike duhet t'jap shembullin në emancipimin e shoqërisë me fjalë të kujdesshme dhe emancipuese, me një vëmendje të shtuar ndaj sa çështje. Unë admiroj dhe shpreh mirënjohjen e thellë për shumë zonja të nderuara që kemi sot në familjen tonë politike, që janë shumë të kulturuara, shumë të mençura dhe shumë të urta. Japin mesazhe shumë të forta dashurie, miqësie dhe kërkojnë që politika të njohë dhe të reflektojë mbi përmasën e mëshirës, politikës të prishet qetësia për ardhet e njerëzve, të paraprisë sfidat të fëmijëve tanë dhe gjithë stresave të shoqërisë. Një problem konkret ja kushtoi nevojës për programe zhvillimore dhe infrastrukturës në zhvillimin social-ekonomik të një treve të lënë jashtë vëmendjes për gati 30 vjet, siç janë fshatrat e Njësisë, Roshnik dhe Vërtop, apo siç njihet ndryshe Naija e Tomorrit. Faleminderit zoti Nasufi, fjalën e ka deputeti Myslym Murizi.